shkruajnë Andrea Marinelli, Guido Olimpio. Lajmi i sëmartës ka qenë kolona 60 km me automjete ushtarake që u nis drejt Kievit për të rrethuar kryeqytetin. Putini është i pakënaqur me rezultatet dhe dëshiron të përshpejtoj dorëzimin e Ukrainasve, ndryshe trupat ruse do të pësonin humbje të mëdha. Kolona ruse 60 km e gjatë është si koka e dragojit, gati për të hedhur në erë Kievin. Prezenca ishte vënë re prej disa ditësh, por në 24 orët e fundit ajo është shtuar me mjete të tjera. Shtabi i përgjithshëm ka njoftuar se do të vijojë deri në arritjen e të gjitha objektivave. Moska, pas vonesave të ditëve të para, ka përshtatur pajisjet. Parashikohet përdorimi i trupave më të fuqishme, tankeve dhe mjeteve të blinduara. Nuk ka më baste që u janë besuar njësive të lehta, por ka të ngjarë të përdoren batalionet e rëndësishëm luftarak. Dislokimi përfshin gjithashtu armë termobarike, raketa të përdorura në Siri dhe që tani do të godasin një kryeqytet europian. Përveç shkatrimit, ato kanë një efekt psikologjik, thithin oksigjen dhe më pas shpërthejnë. Goditja nuk mund të ndaloj vetëm në shkatrimin e objektit. Përzierja e krijuar pas shpërthimit është në gjendje të rrëshqas në hapësirë. Përdoret për të goditur objektivat e barikaduara në një ndërtesë, por edhe të fsheura brenda bunkerëve ose shpellave. U raportua gjithashtu përdorimi i mundshëm i bombave thërmuese. Ato mund të përdoren nga aeroplan, helikopter dhe artileri dhe janë të ndërtuara për të goditur përqendrimet e forcave. Ato janë gjithashtu bomba të rrezikshme për civilët, pasi edhe mund të mos shpërthejnë dhe të qëndrojnë për një kohë të gjatë në territore të mëdha. Në teori ekziston një marrëveshje ndërkombëtare që i ndalon ato, por disa vende nuk e kanë nënshkruar atë. Mes tyre janë Rusia, SBA dhe Kina. Faza e dytë e ofensivës ruse ka filluar dhe efektet tashmë po shihen në disa qytete. Bombardimet e fuqishme në Kharkiv, ku publikua video e një rakete që shpërtheu para një zyre qeveritare, u shfaq nga të gjitha mediat botërore. Bëhet fjalë për godinën në sheshin e Liris, ku raportohet se kanë vdekur të paktën 10 civil. Lëshimi i një rakete në sheshin qendror të Kharkivit ishte një veprim i vërtet terrorist. Është një krim lufte, tha presidenti Volodymyr Zelensky, i cili foli në Parlamentin Evropian dhe mori duart trokitje të gjata. Ai tha se tashmë të gjitha sheshet e Ukrainës do të quhen sheshi i Liris. Situata është e vështirë edhe në Kiev, i cili u zgjua në dëbor dhe me sirenat që lajmëronin një sulm të afërt, rusët po afrohen. Analistët pyesin se sa gjatë do të jenë në gjendje të rezistojnë forcat ukrainase dhe mbi të gjitha sa gjatë do të përballojnë rezervat ushqimore në Kiev. Ministria ruse e Mbrojtjes ka ftuar të gjithë qytetarët e rajonit të Kievit që jetojnë pranë kullave të telekomunikacionit të largohen nga shtëpitë e tyre. Pas ditë rusët sulmuan kullën e televizionit ukrainas në Kiev. Është evidente që rusët janë të frustruar edhe nga humbja e betejës mediatike, ku mbrojtësit kanë arritur të dokumentojnë me një saktësi kirurgjikale tanket e pajisjet e tjera të shkatruara të ushtrisë ruse. Sipas rezistencës ukrainase, armiku do të ndalojë zërin e së vërtetës, ndaj bombardoi televizionin. Një bombardim në një kazerm në Oktyrka, në verilindje midis Kievit dhe Kharkivit, shkaktoi 70 vdekur midis ushtarëve ukrainas. Rrethimi i ushtarëve rus dhe separatistëve vazhdon në Mariupol, të cilët prej një jave po përpiqen të pushtojnë portin e madh në detin Azov. Qyteti është strategjik për të bashkuar me Republikat Separatiste të Donbasit dhe Krimes. Luftimet vazhdojnë në rrugët e Khersonit, i cili ka rënë në duart e rusëve pas luftimeve shumë të ashpra. Analistët ushtarak bëjnë të ditur se ka një përfshirje më të madhe të aviacionit dhe helikopterëve sulmues. Rrethimi i kryeqytetit ka si synim që banorët të kërcënohen nga uria dhe mungesa e ujit. E në këtë krizë do të ketë bombardime që të shkaktojnë një ikje masive të civilëve. Sjellja e kujdesshme e fazës së parë përcaktohet nga tre faktorë: nën vlerësimi dhe çorganizimi, gatishmëria për të shmangur dëme më të mëdha, frika për të pasur shumë humbje. Çdo shtytje ka efektin e kundër, domethënë rezistencë. Inteligjenca amerikane ofron dy interpretime. E para paralajmëron për rënjen e mundshme të afërt të disa qendrave të banuara. E dyta, CIA ka një pamje të mirë të asaj që po ndodh në korridoret e Kremlinit. Cari është i zemëruar dhe i pakënaqur për mungesën e rezultateve të menjëhershme. Për më tepër, rusët kanë nisur realisht pakënaqësinë në kupolën e ushtrisë, zëra që nuk janë konfirmuar zyrtarisht. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.